Kryeministri Kovacevski mbledh partnerët e koalicionit, në shkruajnë deklaratë se do ta çojnë mandatin deri në fund. Vëmëndota vëmëndaja kërson me bllokadë totale dhe protesta të përgjithshme nëse nuk ka datë për zgjedhjet të parakohshme parlamentare. Kryetari i Asociacionit të Bujqve thot se ka grur dhe rendimentet këtë vit do t'jen të larta, por nuk mjaftojnë për të shqyër të gjithë populatën. Policia ka arrestuar 3 persona pasi ata kanë kontrabanduar 71 migrant nga Pakistani, Siria dhe India. Të nduruar shuhues, përshëndetje. Kryeministri Dimitar Kovacevski dhe partnerët e koalicionit kanë nënshkruar deklaratë për të çuar mandatin qeverisës deri në fund. Kovacevski theksoi se nuk do të ketë zgjedhje të parakohshme parlamentare pasi ato janë në dëm të qytetarëve. Kryeministri edhe sot refuzon ta komentoi propozimin francez që gjendet në parlamentin bullgar. Pas përfundimit të takimit me liderët e koalicionit qeverisës, kryetari i qeverisë Dimitar Kovacevski thotë se e përmbyllin temën e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Sipas tij, zgjedhjet nuk do t'i zgjidhin problemet, por do t'i fillojnë ato. Të gjithë së bashku erdhëm në përfundim se zgjedhjet të parakohshme nuk do t'i zgjidhin problemet e qytetarëve, por do t'i fillojnë ato. Prandaj, e mbyllim këtë temë. Zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të mbahen në terminin e rregullt, në vitin 2024. Edhe sot Kovacevski deklaroi se refuzon ta komentoj propozimin francez që gjendet në parlamentin bullgar. Nuk do ta komentojmë dhe nuk do të jetë temë diskutimi sepse nuk është miratuar nga të gjitha 26 vendet anëtare të Bashkimit Evropian, përfshirë edhe Francën e cila jep propozimin. Ne ndjekim zhvillimin e ngjarjeve në kuvendin e Bullgarisë. Nëse ky propozim miratohet atje dhe kur të dërgohet zyrtarisht në Republikën e Maqedonisë së Veriut, atëherë do të bëhet temë një analize të detajuar dhe do të ndahet me institucionet. Kovacevski njoftoi se me partnerët nënshkruan dhe miratuan deklaratë për të siguruar stabilitet për qytetarët, ekonominë vendase dhe sektorin e biznesit në kushtet të krizës globale. Lidhur me paralajmërimet e vëmëro të PMN-s se nëse nuk ka marrëveshje për zgjedhjet e parakohshme deri në fund të verës, do ta bllokojë sistemin, Kovacevski u përgjigj se ai kërcënimet nuk i pranon. VMRO DPMN nuk heq dorë nga zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Kreu i partisë Kristian Mickovski paralajmëroi bllokadë të plotë të institucioneve dhe protestat vazhdueshme nëse nuk ka marrëveshje për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Ai përkthyrë kryeministit Kovacevski që të mos e nënshkruaj propozimin francez në lidhje me veton bullgare. Kryetari i partisë opozitare VMRO DPMN Kristian Mickovski gjerë protestës e brëndshme përsëri ka bërë thirrje për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Sipas Mickovskit, bllokada e nisur nga VMRO DPMN-ja në kuvend mund të marrë përmasa akoma më të madha nëse vendi nuk shkon në zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Mickovski theksoi se nëse nuk ka marrëveshje për zgjedhjet e parakohshme parlamentare, do të kalojnë në bllokadë të plotë të institucioneve dhe protesta të vazhdueshme. Do të pyes dikush a do të ketë ndonjë dëm nga e gjithë kjo. Përgjigja është se ne po paguajmë tani dëmin më të madh dhe blokada jon do të jetë shpëtimi nga ai dëm. Nuk ka kohë për të pritur, sepse kriza do të jetë edhe më e madhe dhe akoma më fatale. Po vjen dimri më i vështirë dhe me këtë qeveri do të jetë një tsunami vërtet ekonomik për njerëzit. Kjo verë do të jetë verë protestuese. Mickovski theksoi se tani më do të pranoj vetëm takim me kryeministrin Dimitar Kovacevski, ku do të bisedohet vetëm për zgjedhjet e parakohshme dhe çështjet kyçe. Ai bëri thirrje Kovacevski që të mos e nënshkruaj propozimin francez në lidhje me veton bullgare dhe tha se nëse qeveria vendos që kjo marrëveshje të hyjë në fuqi, atëherë qeveria ardhshme e VMRO DPMN-s nuk ka ndërmend të zbatojë asnjë pikë të asaj marrëveshje. Refuzojeni këtë propozim, ne qëndrojmë pas jush. Sa i përket Bullgarisë, dua të theksoj se as unë dhe as VMRO DPMN nuk do të pranojmë as një marveshje poshtëruese në dëm të interesave tonë kombëtare. Nëse qeveria vendos të nxjerrë jashtë kuvendit ose me dhunë, atëherë qeveria ardhshme VMRO DPMN-s nuk ka ndërmend të respektoj dhe zbatoj as një pikë të kësaj marveshje. 2/3 ose 80 deputet ndryshojnë kushtetutën dhe kjo varet nga VMRO DPMN. Për deri sa unë jam kryetar,
kushtetutat nuk do të ndryshohet në mënyrë që kërkesat bulgare të jenë pjesë e saj. Si pasi, propozimi i ri nuk është gjë tjetër veç se kapitullim dhe bulgarizim i vendit me këste ose në kaut diplomatik. Proteste e brendshme me motën protest për ndryshim shumë është u përkran nga disa partite tjera opozitare në të morën pjesë rreth 50.000 qytetarë. LSDM-ja ka reaguar në lidhje me protestën e mbrëmshme të organizuar nga VMRO DPMNE-ja dhe ka cilësuar si proteste dështuar. Nga LSDM theksojnë se protesta e fuqishme e paralajmëruar e VMRO DPMNE-s ka dështuar qytetarët pan pjesëmarrje të ulët dhe organizim të dobët. Në vend protestës masive siç e paralajmëroi VMRO DPMNE-ja, vetëm stafi i partisë Mickoski dhe bashkëpunëtorët partijak të punësuar nëpër komunat të udhëhequra nga kryetarët e VMRO DPMNE-s morën pjesë në atë protestë. Sa kushtoi debakli i VMRO DPMNE-s? Matematika është e thjeshtë. Në tubim morën pjesë rreth 15.000 antarë dhe simpatizues të VMRO DPMNE-s, por partia sigurisht që planifikoi më shumë dhe angazhoi transport dhe nevojat e tjera për rreth 20.000 antarë. Transporti për 20.000 antarë kushton rreth 200.000 euro. Po t'i shtosh kësaj kostot të tjera për ta ujë, lëngë, sanduiç, skenë, energji elektrike dhe gjithçka tjetër që nevojitet, shumë është dukshëm më e lartë. E ka kaluar tubimi i dështuar i VMRO DPMNE-s shumën prej 300.000 eurosh, pyesin në komunikatën e LSDM-s. Kryetari i Partisë Demokratike të Bullgarisë Hristo Ivanov ka thënë se propozimi francez është shumë i favorshëm për Bullgarinë dhe se do të votojë në parlament. Sipas tij, nëse kuvendi bullgar nuk e voton këtë propozim, kjo do të ishte tradhti kombëtare. Partneri i koalicionit të kryeministrit Kiril Petkov, kryetari i Partisë Demokratike të Bullgarisë Hristo Ivanov, e ka lavdëruar propozimin francez dhe ka thënë se do ta votojë në parlament. Propozimi francez me të cilin do të zgjidhej problemi mes Shkupit dhe Sofjes, sipas Hristov, është një kornizë negociuese e favorshme për Bullgarinë, prandaj porositi që ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Nëse Bullgaria tani nuk e shqyrton këtë propozim, ndërsa ai është i favorshëm për ne dhe nuk e dim se kur do të ketë një të dytë si ky, kjo do të jetë tradhti kombëtare. Sipas propozimit, Shkupi duhet të garantoj para BE-s se do ta ndryshoj kushtetutën dhe do t'i regjistroj bullgarët si pjesë e popullit të tij. Nëse Maqedonia e Veriut nuk e bën këtë, nuk do të ketë bisedime për BE-n, nuk do ta heqim veton. Si pas Ivanovit, lideri i Ka Popull të Tillë Slavi Trifunov, i cili së fund mi doli nga koalicioni qeveritar, tha se po mundohet ta përdor temën për Maqedoninë si alibi për disa veprime të tia të brendshme politike. Ky është një akt i papërgjithshëm. Përfundimisht e morëm rezultatin e përpjekjeve të Francës. E kam lexuar me shumë kujdes atë, kam biseduar me shumë diplomat me autoritet nga forca të ndryshme politike. Mendimi i përgjithshëm është se ky propozim ishte i mirë për Bullgarinë. Dua të më të dëgjojnë të gjithë. Ky është vërtet një propozim i mirë për Bullgarinë, të cilin jemi të gatshëm ta hedhim në plehra, sepse për momentin jemi në një skandal të brendshëm. Propozimi francez para dy ditë ju dërgua të gjitha 27 vendeve anëtare të BE-s përfshirë edhe Bullgarisë. Ndërkaq, kryeministri i Bullgarisë Bojko Borisov është i bindur se kryeministri aktual Kiril Petkov nuk mund të bëjë asgjë në lidhje me Maqedoninë e Veriut. Ai akuzon Petkovin se po punon fshehurazi çështjet që do të dalin në publik. Ish kryeministri dhe aktualisht kryetari i Partisë Bullgare GERB Bojko Borisov nuk beson se kryeministri Kiril Petkov mund të zgjidh mosmarrveshjen dypalëshe mes Shkupit dhe Sofjes. E shihni poshtërsin, ai po përpiqet të organizoj fshehurazi diçka që do të dalë në publik. E shihni se po ndodh, por jo sepse ai është i keq, por sepse kështu ka vendosur parlamenti. Jo, edhe sot e kësaj dite është e qartë se Petkov nuk mund të çojë përpara asgjë në lidhje me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Ai është shprehur kështu pas zhvillimeve të fundit mbi propozimin francez, të cilin siç kanë shkruar mediat bullgare, qeveria në Bullgari dorëzoi komisionit parlamentar për punë të jashtme të Tenvon. Borisov një ditë më parë ka theksuar se nëse nuk ka vendim të kuvendit, nuk do të marrë vendim për heqjen e vetos për fillimin e negociatave të Maqedonisë së Veriut për antarësim në BE. Përndryshe, propozimi francez i shumë komentuar këtë ditë, pjesës së cilës u publikua edhe në disa media, ende nuk ka arritur zyrtarisht në vendin ton. Ai pritet fillimisht të kalojë në kuvendin e Republikës së Bullgarisë javën që vjen.
Nëse miratuhet nga autoritetet bulgare, në vijim pritet të shqyrtohet dhe të bëhet publik edhe për opinionin në RMV. Megjithatë, 23 qershorin mbetet datë vendimtare për Maqedoninë e Veriut, nëse përfundimisht do të bëhet largimi i vetos dhe të nisin bisedimet për antarësimin e vendit tonë në BE. Kryetari i Asociacionit të Bujqve Petar Stojkoski thot se Maqedonia e Veriut ka grur dhe rendimentet këtë vit do t'jen të larta, por kjo sasi nuk mjafton për të shqyrë gjithë popullatën. Sipas Stojkoskit, Republika Maqedonisë së Veriut ka ditë mjaftueshme me diell dhe mjaft tokë dhe nëse prodhojmë sipas planeve, ka kushte që të arrihet te zgjidhja për të pasur tërësisht ushqimin tonë. Rendimentet e grurit dhe elbet janë të kënaqshme, por nuk do të mjaftojnë që të ushqehemi gjatë gjithë vitit, ka paralajmëruar njeriu i pari i Asociacionit të Bujqve Petar Stojkoski në intervistën për Radio Evropa e Lirë, duke i bërë thirrje qeverisë që të jeri subvencione për mbjelljen e vjeshtës për shkak të rritjes së repromaterialeve për prodhim. Nuk duhet të shërbente si shembull lufta në Ukrainë, që të mos importojmë prodhime të dritit nga Rusia dhe Ukraina e as plehra artificiale, thot Stojkoski, por në një periudhë të pasigurt të luftës në Ukrainë dhe mungesës së dritit, a duhet qytetarët të druajnë se do të mbeten të uritur këtë vit? Ajo që në është dhënë si sasi për të ushqyrë, mund them se edhe kushtet klimatike, por edhe Zotin andihmojnëve si bujqë. Kjo të thotë se kemi grur dhe elb cilësor dhe rendimentet do t'jenë në nivel të kënaqshëm, por pa marë parasysh këtë, ne nuk kemi sasit mjaftueshme që të ushqehemi gjatë gjithë vitit. Edhe këtë vit do të varemi nga importi i grurit. Atë që qeveria siguron si subvencion e shtesë, du të shfizojmë dhe të rrisim si përfaqet me drithëra, por duke marë parasysh se nafta dhe repromateriale tjera janë me çmime më të larta, kjo do thotë se stimulimi shtesë nuk do të mjaftoj për mbjellet e vjeshtës. Sipas Stojkoskit, Republika Maqedonisë së Veriut ka ditë mjaftueshme me diell dhe mjaft tokë, ku nëse prodhojmë sipas planeve, ka kushte që të arrihet të zgjidha për të pasur tërësisht ushqimin tonë. Kjo, sipas Stojkoskit, nuk mund të arrihet brenda 24 orëve. Nga Asociacioni i Bujqve kërkojnë mjetësh të subvencionesh për shkak se si shton, çmimet e repromaterialeve dukshëm janë rritur. Policia ka gjetur 71 migrant, 46 prej të cilëve në shtëpinë e një personi nga Kumanova, ndërsa 26 në një automjet me targa të Prilepit. Në pranga kanë përfunduar 3 persona, një nga Kumanova dhe 2 nga Velesi. Policia ka arrestuar 3 persona pasi ata kanë kontrabanduar 71 migrant nga Pakistani, Siria dhe India. Në dy raste të veçanta në Kumanov dhe në autostradën Gjergjeli-Shkup, policia ka gjetur migrantët dhe kontrabandistët nga Kumanova dhe Velesi. Më datën 18 qershor 2022 në ora 22:30 në Kumanov, në punës policor të SPB Kumanov kanë privuar nga liria UF 41 vjeçar nga Kumanova. Gjatë bastisjes në shtëpinë e tij në Kumanov, e kryer me urdhër gjyqësor, janë gjetur 45 persona migrant, prej tyre 44 nga Pakistani dhe një nga India. 41 vjeçari është arrestuar ndërsa migrantët janë dërguar në qendrën tranzitore Tabanoc për procedurë të mëtejme, po të shtunën në orën 21 në autostradën Gjevgjeli-Shkup në pik pagesën Smokovic në punës policor të stacionit policor për kalim kufitar Bogorodic. Kanë privuar nga liria 20 vjeçarin me inicialet DS dhe 36 vjeçarin me inicialet MI që të dy nga Velesi. Gjatë kontrollimit automjeti transportues Citroen me targa regjistrimit të Prilepit, të cilin e ka drejtuar DS, kurse si bashkutar ka qenë MI, janë gjetur 26 persona migrant ilegal nga Siria. Ministria e Punëve të Brendshme informoi se që të dy kontrabanduesit janë arrestuar, ndërsa migrantët janë transferuar në qendrën tranzitore Vinojuk në Gjevgjeli. Pas dokumentimit të plot, të dyja rastet kundër tre të arrestuarve do të parashtrojnë kallëzime përkatëse. Vazhdojmë me lajmet. Qeveria e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë do të takojnë të hënën në Prishtinë. Në mbledhjen e përbashkët të dy qeveritë pritet që të nënshkruhen disa marrëveshje në fushat e arsimit, drejtësisë, bujqësisë, infrastrukturës, turizmit dhe sigurisë. Shqipëria dhe Kosova deri tani kanë nënshkruar 127 marrëveshje. Mbledhja e fundit e qeverive Kosovë-Shqipëri u mbajt në fund të nëntorit të shkuar në Elbasan.
Mbledhja e përbashkët e qeverive të Kosovës dhe Shqipërisë ka një histori 7-vjeçare. Mbledhja e parë u mbajt më 11 janar 2014 në Prizren, ku kryeministrat e Shqipërisë dhe Kosovës, Edi Rama dhe Hashim Thaçi, e cilësuan këtë ngjarje si historike për të dy vendet dhe nënshkruan deklaratën për partneritet strategjik. Ministri jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu ka njoftuar se është takuar me kryeministin e Kosovës Albin Kurti përmes një postimi në Twitter, ai thotë se me Kurtin diskutoi për mundësitë për ta përmirësuar bashkëpunimin. Diskutuam modalitetet për të avancuar bashkëpunimin ton me kryeministin e Kosovës Albin Kurti, theksuam kërcënimin që paraqet organizata terroriste FEDO, shkroi kryediplomati turk. Ndërkohë gjatë vizitës së tij në Kosovë, Çavuşoğlu është takuar edhe me presidentin Vjosa Osmani dhe kryediplomatin kosovare Donika Gërvalla. Qeveria Holandës u ka kërkuar falje qindra ish ushtarëve që i dërgoi për ta mbrojtur Srebrenicën gjatë luftës në Bosnjë. Kryeministri i Holandës Mark Rutte tha se trupat nuk ishin armatosur si duhet për ta parandaluar masakrën dhe po ashtu ishte kërkuar të kryejnë një detyrë të pamundur. Në korrik të vitit 1995, afro 8000 burra musliman u masakruan, ndërsa forcat holandeze nuk ishin qenë në gjendje të ndalonin trupat e serbëve të Bosnjës. Ma herët, qeverit holandese kishin insistuar se faji qëndron të kombet e bashkuara që nuk dhanë përkrahjen e nevojshme nga ajri, por duke folur me veteranët në një bazë ushtarake në qendër të Holandës të shtunën, Rutte ka pranuar se trupat e forcës paqiruese Dachbatre kishin pasur të lashe pasi mandati i tyre pajisje dhe përkrahje ushtarake që morën gjatë misionit nuk ishte adekuate. Por post kërkim faljes, ushtarve që kishin qenë në Srebrenic, ju dha edhe medalje bronz të nderit. Emmanuel Macron është rizgjedhur presidenti i Francës 2 muaj më parë duke mposhtur në balotazh ekstremistën e djathtë Marine Le Pen, por Macronit për realizimin e reformave të tij duhet shumica në Asamblen Kombëtare të Francës. E raundi i dytë i zgjedhjeve po cilësohet si i vështirë për presidentin francez, raporton BBC. E majta ekstreme e Jean-Luc Mélenchon drejton një aliancë të majtë gjelbër, ata quajnë veten Nupes, që qëndron për bashkimin popullor të ri ekologjik dhe social, dhe sondazhet sugjerojnë se mund të ndalojnë presidentin të fitojë 289 vende që i nevojiten për një shumicë të plotë. Perëndimi duhet të përgatitet të vazhdojë të mbështesë Ukrainën në një luftë që zgjat me vite, ka paralajmëruar shefi i NATO-s Jens Stoltenberg. Sekretari i Përgjithshëm Jens Stoltenberg tha se kostet e luftës ishin të larta, por çmimi për ta lënë Moskën të arrijë qëllimet e saj ushtarake ishte edhe më i madh. Komentet e tij erdhën pasi kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Boris Johnson paralajmëroi gjithashtu nevojën për të përgatitur për një konflikt afatgjatë. Stoltenberg dhe Johnson thanë se dërgimi i më shumë armëve do të bënte më të mundshme një fitore për Ukrainën. Ne duhet të përgatitemi për faktin se mund të duhen vite. Ne nuk duhet të heqim dorën nga mbështetja e Ukrainës, edhe nëse kostot janë të larta, jo vetëm për mbështetjen ushtarake, edhe për shkak të rritjes së çmimeve të energjisë dhe ushqimeve, tha shefi i NATO-s. Kemi përfunduar këtu këtë edicion të lajmeve të ndëruar shikues për të takuar edhe një herë në orat 18:55. Mirëmëngjes edhe atëherë.